They say ambassadors not inclined toward one end of the political spectrum or the other. It's important that they retain their objectivity. So that all over the world, people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong, stay strong. And it gives away tens of millions of dollars to get far left politicians elected to various offices. So he's a big villain, in my opinion. There's nothing anybody can do about it, but he does hurt a lot of people. A do ndalonte Trump luftën. Putini po mendonte për një mandat të dytë të Trump. Kishte parë se çfarë kishte thënë Trump për NATO-n, nëse Trump do të niste largimin e SBA-s nga NATO, do të bënte më të lehtë punën për Putin. Dhe se si alfabeti i gjuhës shqipe ka qenë gati që në shekullin e 16. Hynë i blindi, ja tango, edhe sot që në tango, edhe shiti thot, unë e kam pa, thot, krytin e vajkushit, e kishtë zanë trau arit. Gjykata e apelit e Senës, gjyqin gusht shtator 1120, ka bërë analizën e aktivitetit të Avni Rustemit dhe ka rritur në këtë përfundim. Në shtetet si shqiptar, Avni Rustemi shpallet i papajshëm presje, do me thënë jo vrasës. Because I don't know how bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump. If they go at each other in mutual destruction, the Democrats win. And I'm sure of that. So that's where we are today. And the bus trip in, and then the stadium and the game, and in the city, everything was different from what I was used to. Dukesh njerëzit, jo vetëm këto, po edhe 30 vet. Ka qenë një listë. Ka qenë një listë. Të mos gjesh eshtrat e babait mas kaq shumë vit, do të jetë një pendesë e madhe. Domethënë, ky kampionat që zhvillohet tash në fund vjesht, më duket një risi pozitive, sepse energjitë që zotrojnë lojtarët janë pak a shumë në gjendje optimale. Shumë analistë këtu thonë që nuk duhet fillohet me hetimet në 6 muajt e parë, sepse duhet t'i afrojmë votuesit amerikanë çfarë zgjidhjesh do t'i japin republikanët. Deri tani kanë goditur dobësinë, krizën ekonomike, por nuk kanë dhënë zgjidhje se si mund ndilet nga kjo. Certainty about the media, I can't predict the political nature of this because I don't know how bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. Republikanët janë gjithmonë për qeveri të vogël, sa më pak shtetit të ndërhyjnë në ekonomi, polici të fortë, gjëra që janë kundërshtuar në masë nga demokratët. Gjithashtu janë që të shtohen puset e naftës, të filloj naftsjellsi nga Kanadaja dhe të mos vazhdojmë me programet ekstremist majta të Bidenit për energjinë jeshile, çka ka sjellë çmime të mëdha në benzinë, gaz dhe inflacion. Gjithashtu Kongresi, përmes republikanëve, nuk do të lejojë më Biden të nxjerrë ligje për dhënë triliona dollar, siç kanë hedhur 2 herë nga ai, edhe pse gjoja për të rindërtuar infrastrukturën, por në fakt shumica e miliarda dollarëve shkoi për energjinë e gjelbër jeshile, siç thuhet këtu, sepse grupi ekstremist shtynë në këtë drejtim, janë korporatat mëdha, interesat mëdha që ndikojnë pa diskutim. Kjo është sfidë. Mendoj se ne jemi mbrapa. Nuk është një dështim katastrofik tani, por me që NATO nuk ngatrohet me asnjë aktivitet ushtarak në Ukrainë, njerëzit kudo duhet të rinë në alarm 24 orë 7 ditë në javë. Since NATO is not going to be involved in any military action with respect to Ukraine, I think people ought to be 24/7 on what our reaction is going to be if we see some kind of hybrid warfare in the aftermath of the çfarë do të ndodhë në Ukrainë. Whatever that turns out to be.
people in Poland, all right? And I'm talking to you as I'm hearing this in my ear. So I have to make an instantaneous decision. Okay, do I report that to you on the No Spin News, or do I wait and see what the situation is? Because it is the fog of war, I waited. I'm experienced journalist enough to know that first reports out of a war zone are almost always wrong. And this thing got totally out of control fast, this missile killing 2 poor Polish farmers. But we didn't know for sure where the missile came from. Now they say it was a Ukraine air defense missile, not a Russian missile. But who knows? You still don't have the definitive situation. But right after the story broke, unfortunately, there was kind of mini hysteria. Now, Leland Vittert is a good, solid reporter. And he did a lot of overseas work for Fox when I was there. He made a mistake. He whipped it up. Now, not a big mistake, but that was echoed by, I saw it last night, and then Biden himself, without really knowing what the deuce happened, comes out. We also discussed the latest series of Russian missile attacks, which are continuing the brutality and inhumanity that they've demonstrated throughout this war against Ukrainian cities and civilian infrastructures. And they've been totally unconscionable, what they're doing. Totally unconscionable. And that's true, okay? And nothing will happen from this missile thing, because I do believe it probably was a Ukrainian defensive missile that went off course and landed in Poland. If I'm wrong, obviously I'll tell you. Anyway, I don't think his ultimate objective Tani do të shkoj pas pjesës lindore dhe jugore. If he had an alternative plan, it was to go after the eastern and southern portions of Ukraine. If you look at Nëse shikoni hartën, rusofolësit ortodoks janë në pjesën lindore dhe jugore të Ukrainës. Definitive Ukrainians, Eastern Orthodox faith. That's largely in the eastern and southern parts of the country, and I think mendoj se ai do një kontroll të plot të bregut verior të Detit Zi dhe po afrohet për të marrë Odesën. To capture Odessa, which may be next, and then he also links up with Moldova, and I think we may do I drejtohet Moldavis, asaj republikës rebele ku ka ende trupa rus. Prej aty, do të kaloj në kufirin juglindor të Ukrainës për t'ju afruar Kievit, dhe deri diku Putin aty mund të deklaroj një fitore dhe të thotë se doja vetëm këtë pjesë të Ukrainës. Nëntori ka datat e tij. 17 nëntori. Një pjesë e konsiderojnë si çlirimi i Tiranës nga partizanët. Thuajse gjysma e shqiptarëve e kujtojnë si dita e largimit gjermanëve nga Tirana, dhe ende në histori nuk është saktësuar dhe nuk është thënë historia reale e atyre 2-3 javë të nëntorit, kur ka pasur krime nga ata që do të shfaqeshin si çlirimtar, por që vranë shumë intelektual. Ndërta është Cakiqi, një ushtarak i mbretërisë Zogut, dhe Orhan Cakiqi i biri, i cili kalon midis SBA-s dhe Shqipërisë kohët e fundit, më tha se çfarë ndodhi, si u ekzekutua dhe ende nuk gjenden eshtrat, dhe nuk është i vetmi. 28 tetori është dita fillimit masakrës, është një ditë e zezë për familjen tonë, sepse në moshën 37 vjeçare na humbi babai dhe ngeli nëna me 2 fëmijë të vegjël për pritur. Them humbi se u mor në shtëpi që për një sqarim në komandë dhe nuk u kthye më. Nuk u lë vend pa u kërkua, dhe edhe këta vetë,
komandantët partizan thonin që ne nuk kemi kishë në këtë vrasje. Po ku kush e mori? Edhe bën, po, patrull partizane ishte ajo se erdhën në shtëpi, ta zem nga ora 8 dhe u mbajtën për darkë. 4-5 vetë që ishin u mbajtën për darkë, se kur vjen në kohë darkë, u mbajtën hangën darkë dhe thanë, po vim nesër në mëngjes. Shkuan duket atje dhe i thanë, shkoni merrni sot, ishte ky, baba im, Nazmi Uruqi dhe Farid Dabulla, të 3 liceistë të Korçës, kishin mbaruar liceun në Korçës. Duhet i ketë njohur, Pikërisht i ka njohur. Duhet i ketë njohur Enveri personalisht. I ka njohur personalisht dhe ajo që e vërteton është te libri Vitet e rinisë. E përmend. E përmend të 3. Diçka që është edhe vërtetuar që ka qenë urdhri i tij me anë qarkorit që të zhdukeshin njerëzit, jo vetëm këto, po edhe 30 vet. Ka qenë një listë. Ka qenë një listë. Të mos gjesh eshtrat e babait mas kaq shumë vit, duhet të jetë një pendesë e madhe. Është pendesë, sigurisht. Nëna e kishte shumë atë, po sikur se edhe ta tash. Nuk ka një vend ku. Unë pak a shumë i pushova kërkimet kur takova zotin Islam Zekthi, që më shpjegoi historinë e lumit. Domethënë ai kishte kaluar aty, që ishte internuar me rinin e ballit, edhe kishte kaluar sipër për në Tufin natën vonë, tamam 28 tetori 44, dhe ishin dëgjuar çast të shtin aty në numit ku është hotel Kennedy tani. Edhe i kishin thënë ato rojët, rrini urtë se ju do psoni si këta. Duket kanë qenë 2 grupe, një pjesë i kanë ndarë, më të vjetrit i kanë, disa i kanë quar atje. Atje i quan në Shupale ose në Zaldajt, i thonë, edhe pastaj i pronë këto në burg Tiranës. Në botet e digjen, digjen edhe i hedhin det. Ne edhe kështu ta marrim këtë tash, e ka marrë lumi deti, edhe është bashkuar me tjerë dhe shpirti i tij është në qiell dhe është bashkuar me ne. Dalem se mja fola për timat edhe zdesat po më ngacmova aty se aty kanë qenë 60 e sa, po 30 e sa janë identifikuar. Dhe ajo që është që bien sy që janë nga gjithë Shqipëria, sigur janë zgjedhur me lule, nga Kosova, nga Çamëria, nga Gjirokastra, nga ku të themo nga Shkodër, një buket e çuditshme. Edhe të dalë domethënë nga ajo që u revoltova dje që dëgjova këtë Petro Koçin, që të dalim më shumë këtë ditët e sotshme se kur kujtimi këtyre çfarë kremtojnë ata. Domethënë që kolaboracionistët thoshte ai ende na dëgjoj. Që duhet na kërkojnë falje. Në vend që të kërkojnë këto falje që s'kan kërkuar, u bën gati 80, neve quhemi kolaboracionist. Tani unë t'i marr, kush kanë qenë kolaboracionist? Kanë qenë kokolart, 3 kokolart, që me librarinë Mesagjeria, që shpërndajnë dituri, që u gjetën në bodrumin e Bristolit, që i lanë nuk ishin guzim të thonin që ne i vram. Ne i vram dhe i vram gabimisht, edhe i vazhdojnë i vram. I vrau ky. Po prap kjo pikë, domethënë nuk është se kanë dënuar krimin, nuk është dënuar. Kush kanë qenë emra të tjerë? Kush kanë qenë? Janë 3 delegaliste e Shiakut, patriot, ngrisë flamor, njëri ka firmosur te pavarësia. Njëri ka pavarësia, një tjetër ka qenë kryetar vendi, një tjetër ka përcjell Ismail Kemalin, familje e ndritur me gen, po. Me gen. Unë kështu kap me radhë të gjithë, kush ka qenë ky në Bilçika, gazetari i Associated Pressit. Si ka qenë ky kolaboracionist? Nuk ka qenë as pak kolaboracionist. Kundërshtar. Kundërshtar. Ka qenë antikomunist. Po, kundërshtar, po. Edhe baba im antikomunist. Po thuaj këtë. Antikomunist ka qenë. I vran për antikomunist. Okej, ishte në modë. Edhe nacionalista ku ka qenë. Të gjithë. Po ajo që lexova dhe dje ishte një letër, e kam këtu në celular, e një majorit serb që kishte ardhur këtu. Edhe kishte letrën e Enverit që kur të shkoj vojo thot në Tiranë të vit takoj me mua. Domethënë ka qenë loja dha. Ka qenë i ka dhënë dhe serbëve i ka dhënë material për shqiptarët, që vriti shqiptarët. Ndaj është lista e gjeografisë dora sërbit. Tashti me që jam këtu. Po, mund të themi disa emra të tjerë. Nëse do t'i themi emrat, t'i themi sa duash, gjithë. Farid Dabulla, Jorgji Mema.
Elbasanli nga Shtermeni. Emrat e tjerë? Po, shikoj gjithë emrat e tjerë. Domethënë Mumtaz Kokalari, Vesim Kokalari, Kokalari. Ismail Petrela. Ismail Petrela, Ismail Petrela është pjesëmarrësi i konferencës Pezës. Ky Leshi Ky është Jati Njazi Leshi. Baba Lami. Baba Lami, e kam pas në emision Lamin. Baba Lami dhe Brava i Sulës, që është vrarë në Prishtinë, nga serbët. Nuk e dinin kur që Njaziu ishte trajneri Partizanit që vllai Mbollis. Po, vllai Mbollis ishte. Grebleshi. Mustafa, ky Grebleshi është i Jati i Mustafa Grebleshit. Subi Topulli, ky duket e Gjirokastrit. Kaplan Delalisi, Anton Fekeci. Po, ky është Kodran. Isuf Alamani, ky si përmarrës, Jati. Po. Si përmarrës bujqësor. Belevski janë nga këta rusë të barë. Kjo është nga rusë të marë. Toçi Selim Kelmeni është nga Kosova. Po, Kelmen. Selodin Korça është djali i Hafiz Korçës. Ky kishte ardhur me pushime nga Italia. Që ishte student. Luka Xhumari ka qenë si përmarrës. Dursak. Ka qenë si përmarrës makinash. Është Jani, nuk duhet ta kesh njohur Jani. Xhumarin ka qenë kryetar lagjen atë ditë. Një djalë i gjatë shoqi. Ka qenë një çift i shkëlqishëm ky Jani dhe Dasha, një Dasha. Ka qenë një çift i dukshëm. Ali Panariti nga Korça. Po, Panariti. Rakip Kaleja është i Jati i Skënder Kalejës që u vra. Skënderit famshëm ka qenë me ciklizmin, me boksin. Me boksin. U vra para kryeministrisë. 97, 98 apo e mbaj më. Ky u vra në 98-ën. 98-ën Tazamajdar. Hasan Dine Dibran. Dinet po. Dina nga Fisi Dine. Bloshmi Aziz Bloshmi. Fisi Bloshmi. Me nam patriotik. Gjajo Vilsonit. Fajk Shkupi, Mehmet Doda, Rifat Tëshana, Dibran, Alex, Petraq Pekmezi, Ndue Pali, Surja Kokolari, prapi Fisi Kokolari. Lorenz Rasha, ky ka qenë profesor në gjimnaz. Ky u vra duke shkuar në Pezë për takuar sa miqtë e tij e vran. Ka qenë shkencëtar, profesor. Është edhe Selim Braja, hoxha i Saut, i cili u vra derën e xhamisë. Këto janë. Me që jemi ke kjo kolaboracionisi një parantezë duhet të hapë se vazhdimisht më ka rënduar ajo në ndërgjegje, domethënë më ka rënduar oficeri zogut, oficeri zogut dhe fundi ka qenë oficeri zogut ishte shqiptar. Po. Ndryshe, po të kishte qenë me milicin fashiste, unë mund të thoja me një fjalë që ka vesh këmishën e zezë. Po, unë e dija që ka marrë në 7 prill, ai ka qenë me shërbim në Durrës. E transferuan nga Shkodra në Durrës. Dhe së fundi kam gjetur 3 telegrame që ai ka luftuar. 3 telegrame që i ka quar komandës. Ja ku është telegrami. Ky është telegrami i fundit i datës 6 prill. 6 prill, Tiranë Durrës. Ora 12:05, komandës përgjithësime të rojës mbretërore të kufirit, Tiranë. U dhan urdhat stop, kolonel Ali Rizaj e major Bedri Xhelani, këto ishin komandantet. Kur të vinë, kemi me ju lajmërue, stop, neve jemi gati. Pra, aq sa kanë mund kanë luftu. Zëvendës komandanti i rojës mbretërore të kufirit, kapiten Akil Sakiqi. Vërtetohet dishifrimi kapiten i para me qeu. Këtu janë edhe telegramet e tjerë, këtu janë edhe edhe Hamid Matjani që e mbajnë kriminal ka luftuar shtatë. Domethënë që ajo teza e këtyre historianëve që oficerat e zogut kanë ikur, kanë lënë ushtarët, nuk është e vërtetë. Ato kanë qëndruar aty, asa kanë qëndruar. Pesor në të gjithë literaturën pranohet italiane, zonë kanë parë kryesisht. Lufta ka zgjat pesor e gjysmë. Ishte fuqi e madhe. Derisa ka kryqëzori që ka gjujtur se atë para që Ahmet Zogu ka thënë. Dhe janë vrarë 200 italian. Ka dalë në balkon përpara rinisë që kërkon edhe ka thënë që Italia balenë e madhe, ne jemi peshku vogël. Nuk ishte një përballje dhe shumë figura shqiptare që më vonë do të bëheshin me gjermanët. Ata që po shkruajnë historinë se po shkruat prap historia thonë. Po shkruat prap. Akademia e Shkencave. Fituesit në qoftë se nuk i rregullojnë këto punë, ky vend s'ka për të patur qetësi sociale. Se duhet të ketë qetësi sociale, se kur thua ti unë i kam për të gjitha,
As falje s'kam kërkuar. Pse të kemë unë ty respekt për ty? Apo jo? Jo, pse të vazhdohet akoma me këtë gjuhë? Po pse të vazhdohet me këtë gjuhë? Ndërkohë që tani janë bërë me NATO-n, janë bërë me Amerikën, akoma i thot diversant. Ai thot Matiane i stërvitur nga bazat e NATO-s. Ai thot kërkoj falje. E kush thot ai që do Gjefirin? A jemi çliruar në 28 apo 29 nëntor, një botim serioz amerikan i qeverisë amerikane në vitin 45 thotë se Shqipëria nuk është çliruar as në 28 as në 29. Këtë botim ma dha Gens Holti. Ta ndjekim. Shqipënia u bë independente më 29 nëntor 1912. Atëherë patriotët shqiptar ngritën flamurin në Vlorë, shpallën independencën politike të vendit. Por në luftën e përbotshme Shqipënia u shkel prej të huajve e më vonë më 1939 u shkel prej nazifashistëve. Shqiptarët burra e gra dhanë kushtrimin e rrëmbyen armët, ashtu si e kanë pas zakon gjithmonë për të mbrojtur lirinë e vendit. Luftuan italianët e më vonë gjermanët, kuislingët, derisa e çliruan krejtësisht vendin prej këtynëve. Për çudi, çlirimi i plotë i Shqipërisë takoi pak ditë para ditës flamurit, e kështu shqiptarët e kremtuan këtë ditë madhështore me shumë gëzim. Padyshim ky është materiali më i saktë mbi datën e çlirimit të Shqipërisë, publikuar nga zyra informative e qeverisë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe thuaj pra që për çudi çlirimi plot i Shqipërisë takoi pak ditë para ditës flamurit. Pra nuk është as 29 nëntor, por dhe as data 28 nëntor 44. Datën e saktë e japin diskutimet në plenumin e Beratit, nëntor 44, ku më datën 25 nëntor janë bërë diskutime dhe është deklaruar çlirimi plot i Shqipërisë. Kjo shikohet dhe në një libër të shqiptar-amerikanit Lek Arapi, ku pranohet se komunistët kanë gënjur 4 ditë, pra kemi të bëjmë me datën 25 nëntor 1944 si data e largimit të gjermanëve apo çlirimit. Glad to have the wonderful opportunity to get to know the Albanian community, and I'm honored to serve your community. On a felony in France, he fled. He has been accused of undermining the British currency, and he's a guy who basically meddles in the affairs of countries like yours. And in the United States, he's got a battery of lawyers that protect him from any kind of indictment because he stays within what is permissible as far as his donations are concerned. And he gives away tens of millions of dollars to get far left politicians elected to various offices. Nëse ne kemi diçka për të thënë për situatën në një vend, është një rrugë ta themi, por mendoj duke pasur rrugë komunikimi te sa më shumë segmente më mirë. Duhet të jetë një rregull strikt për asnjë aktivitet politik. And the bus trip in, and then the stadium and the game, and yeah, and the city. Everything was different from what I was used to.